Shqipëria nuk është as në nivelin e Zimbabwes kur bëhet fjalë për të luftuar korrupsionin. Në zemër të Afrikës, ministri i shëndetësisë dhe një biznesmen vendas u arrestuan pasi u verifikuan të përfshirë në një skandal korrupsioni 60 milion dollar me shqiptarin e inceneratorit të Tiranës, Klodian Mërtiri. Ky është njeriu që mbron interesat e Edi Ramës, Arben Ametajt dhe Erjon Veliajt te kryevepra 400 milion eurose e korrupsionit të Ramës, inceneratori dhe landfili me PPP në Sharë. Mediat raportojnë se Klodian Mërtiri, i cili mban më shumë se një identitet, është shpallur në kërkim ndërkombëtar për skandalin e korrupsionit të Zimbabwes, por në Shqipëri, biznesi i tij vazhdon i pacënuar. Inceneratori i Tiranës merr çdo muaj nga buxheti i shtetit rreth 1 milion euro, ndërsa landfili fiton disa miliona të tjera nga depozitimi i çdo lloj mbetjeje të qarkut të Tiranës. Të pangopur dhe të babzitur për pasuri, Edi Rama, Arben Ametaj, Erjon Veliaj dhe Vangjush Dako po bëjnë gati që të sigurojnë biznesit të tyre korruptiv edhe 100 deri në 150 milion euro përmes depozitimit të plerave të Durrësit. Së shpejti, Partia Demokratike do të bëjë publike fakte të reja se si qeveria dhe bashkia punuan për këtë projekt që furnizon landfillin e Sharrës duke mbyllur çdo mundësi për trajtimin e plerave me çmim shumë më të lirë në qarkun e Durrësit. Derisa të vim te kjo dosje, policia duhet të japë shpjegime publike nëse një nga pronarët me letra inceneratorit dhe landfillit të Tiranës është apo jo në kërkim ndërkombëtar, siç raportojnë mediat, dhe çfarë ka bërë policia për ta arrestuar. Nëse ajo që raportojnë mediat është e vërtet, pse prokuroria në Shqipëri nuk nis asnjë hetim për aktivitetin në Shqipëri të biznesmenit të dyshimt, kur ai ka mundur të korruptojë ministrin e shëndetësisë në Zimbabwe, janë të gjitha shanset që edhe firma e Edi Ramës, Arben Ametajt apo Erjon Veliajt për inceneratorin e Tiranës të jetë blerë me korrupsion. Partia Demokratike ka dhënë shumë prova gjatë këtyre viteve se inceneratorët si në Tiranë, Elbasan dhe Fier janë super afera korruptive që mbajnë emrin e Edi Ramës. Në inceneratorin e Tiranës është e përfshirë direkt edhe banda e Lushnjës. Është në detyrën e prokurorisë së posaçme antikorrupsion të hetoj këtë korrupsion që të çon jo vetëm në zyrën e një ministri, por në zyrën e vetë kryeministrit të Shqipërisë. Shqiptarët meritojnë të paktën një drejtësi sa Zimbabwe. Faleminderit.